Shikues, përshëndetje dhe mirë se po takohemi në emisionin më të ri rreth krimtaris. Ku sonte kam nderë dhe kënaqësi që me mua sonte në studio është këngëtari i mirënjohur i këngës epike Skënder Hasi. Vjen nga treva heroike e Drenicës, me këngën ka filluar të miret si fëmijë dhe me paraqitjen para publikut që nga klasa e 5 në shkollën fillore. Dashuria për këngën, si dhe talenti që kishte Skënderi, e konfirmonin duart rokitjet frenetike të publikut, rrugëtoi me dekada me këngën duke shfaqur qindra koncerte, trunë në festivalin në mbar trojet shqiptare, Evropë dhe Amerikë. Gjatë gjithë karrierës ka kultivuar kryesisht këngën epiko-lirike, populore dhe folklorike. Për këto dhe më shumë të tjera, do të flasim bashkë me të ftuarin në studio, ku sonte kam kënaqësinë që me mua është zotëri Skënder Hasi. Përshëndetje dhe njëherë faleminderit që pranuat ftesën time që t'jeni në studio në Radio Televizionit Fontana. Përshëndetje edhe për ju, Maligona, dhe të gjithë shiquësit e dëgjuësit e Radio Fontanës. Ju faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi që të jam sëndër në emisionin tuaj. Faleminderit shumë që pranuat ftesën. Atëherë, ne ju njohim si një këngëtar mjaft i shquar i muzikës folklorike. Por, nga ti vetë, Skënder, një prezantim të shkurtër për Istogasit, Dugagjinin, Pejen dhe gjithë trajvat shqiptare, që më të vërtet kush është Skënderi, fillimet e tua të para. Juve që patë edhe një prezentim të shkurt timin, faleminderit për prezentimin. Unë do të thëtë jam nga Drenasi, kam lindur, jam rritur në Drenas, dhe jam të thëtë marrë me muzikë qysh se i ri, e potencët edhe ju në bankat e shkollës fillore, dhe është interesant. Fillimet e mia do të thotë ishin si nxënës i klasës e 5 dhe kur nuk e harroj, ishim në pushimin e shkurt. Po. Dhe une me shokë e shoqe ato fillova të këndoj, ata ishin rreth meje. Dhe vjen momenti, unë isha i kthyr nga dera e hymjes klasën time dhe hyn arsimtari, por unë isha me shpinë dhe nuk e shisha. Dhe aja bën në zonë sa që mos e pengoni, letë vazhdoj. Për shodë do qamë në dy mëjshin e ndërprejnë, kurse unë beta vetëm duke në këmdua, dhe kur më dungë larsimtari për para kështu, unë ndalja me njerë, tha jojo, tha vazhdoj, tha, qenë ke tha talent, tha ti, edhe e vazhdova në këngën që isha duke këndua, nuk e arra jasë këngën mislim keta. Edhe e vazhdova dhe në fund, vazhdum dhe thët me orën e artit figurate me arsimtarin Hisen, djesë pas tash. Dhe pasi që përfundoj ora, tha, eja me mund, tha, në salën arsimtarve, ishte tash pushimi gjatë 10 minut. Edhe piu prezenton aty në thë që zbulova, thët, një talent të rritë, po këtë daj ke kështë një zëndë bukur anë edhe po më pështini atë me një emocion dhe qandë është nërsi të gjithë arsimtarëve atë ta hajde këndu nga të kongë edhe filloha me këndu dhe atë ishte edhe arsimtari i muzikës dhe prej atë tashmë mund në grupin e shkollës fillor ku marrë shumë pjesë në për festivalet e ndryshme dhe qysh në festivalin e parë kër u prezentuva në si solist i shkollës, me vrejten dhe të të dhe udhecit e ansambli Shota Galica, dhe dhe të të qenë nga klasa 5 të ata meftun si solist, mua dhe një shoqet klasës shërije, hoqë atër, tjesë pas ka shku para kohë në atë botë, dhe së bashku me shërin, ishim dhe të të antarët, solistët më të rritë e ansambli Shota Galica. Dhe kështu që vazhduam rrugtimin, mandej do të thëtë me turnetën, ndryshme me koncerte, si në të vitet, kur edhe
ishte vështirë do të kur hinë në Mosul. Si e shpjegove të familjes, prindërve, këtë pjesë? Tash, prindi nona e prit ke mirë kurasi. Kurse baba nuk ka pas fort dëshirë më morë me muzikë, edhe pse vllai i tij, prej nona që kishte Ramiz Demokun, ajo është baba i Ferdita Demokun, të tëtë. Pa. Vlozën prej nona, jënë baba jeme dhe ja Ferditës. A i nuk ishte kje, ja se Ramiz i ka këtu, po s'ka bon kërgjë. Edhe unë e vazhdesha, nona më ka përkro, edhe tjerë dhe të të më kanë përkro, po kryesisht unë nuk hezituva dhe vazhdova me muziken. Bazën e muzikës, pse zgjedhët pikrisht folklorin? Folklori ma shumë do të të më ka flet dhe kënga e pike edhe si zonë, unë do të të më flan ma shumë se kënga tjera, kështu që muzikën e pike në të gjithë krimtari ti me dikun 80% dominojnë këngët e pike. Dhe edhe në koncertin e parë shtu të Galicës, e kisha edhe të shkollës, në shkollë kisha interpretu, këngën që e kompozoj, dhe të arsimtari jemi muzikës Ahmet Bella, kompozitorin ju, të tash është në Mërgat, dhe ishte këngë e pike, dhe të patriotike, o të mërë, o ma lillar, të është qëfit. Dhe kjo ishte kënga e parë, dhe të që edhe para publikët në shëqërin, Shote e Galica, dhe vazhdu më shtu. Dhe kemi pas dhe të turnej të shumë ta, anën banë Kosovës, gjitha troje shqiptare, edhe jashtë, më të të në për Evropë, kemi qenë edhe me Shote e Galicën kemi qenë, por kemi qenë tani edhe si grup. Si të mas, kur fillu në vitet 90-a, kur ishin veshtërsit më të matë, punojmë me shoqëri dhe asambli, ne ishim një grup, une të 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 kam pas fatën që t'jam edhe shok e me kingusht me Ilir Shaqirin, dhe bashkë dhe të të kemi rëktu me të edhe në për turnejet e ndryshme i jartë edhe. Gjatë bashkëpunimeve me këngëtar të minjor, me cilin e veçan ndoshta një bashkëpunimi cili ka qenë ndoshta më mirëkëpretës ose më indëgjushëm, pa anashkaluar këngëtar tjertë, pasi që se cili ka rëndësine vetë? Po në dhe të të bashkëpunimi me të gjithë këngëtarët, është imi dhe kam mitësi të mirë me të gjithë, Po e fokusoj dhe të të me Ilirin, kemi qenë t'i kumbi 4 dekada të pa ndarë, si në për koncerte, turneja, por edhe në mitësit familjare që kemi së bashku si atëherë dhe së të vazhdojmë dhe të të mitësit të ngusht, sepse mitësia pa interes vazhdojnë. Vazhdojnë, është e vërtet, është e pavdekshme. E sinqerë dhe është e pavdekshme. Kur është qëqëri e taman shpirtrore, jo? Pa dyshim që do të zgjatë dhe nuk do të ketë asë shkëputje. Aty ku nuk ekziston interesi, ka jetë gjatësi. Ashtë. Sa i përket familje që e potencuva nëse dhe të atë jam babi 5 fëmijëve, 3 djemë e 2 vajza. Unë kam dëgju që e këndon edhe vajza. Edhe vajza kosovare dhe të ka vazhdu, për që 2 vitet e fundit pak është me një ngecje duke patur parasysh se pas martesës në shfillim të familjes kishin familja aty në merren më shumë me biznes dhe ai biznesi familjar do të thotë tash e inkorporuam edhe kosovare dhe i del shumë më pak ku të merret me muzikë. Muzikë për kemi realizuar edhe fundin i duet me kosovarën, një duet shumë të mirë që... Qëka i ke sugjeruar kosovarës që të këndaj njejtë, si kur ju? Ja, e ka vazhdu dhe të zhonrin e vetë, po. Ma shumë me muzikë të letë, mirë po
edhe bashkë kemi bërë një duet të zhanërit dhe të thëtë muzikës epike, në Tori Lavdis, me tekst dhe muzik të modhët Naim Gjoshi, të cilin e kam edhe mik të ngusht dhe të qmuar, dhe ai në ka bërë një kong që për nëntorin është një kong shumë meritore për këtë datë historike për të gjithë në shqiptarët. Patyshëm. Ku Naimi e i ka përfshi edhe figurat kryesore në këngë, si fillon me Adem Jasharin dhe të nëntori, me Skënderbeun, nëntori Skënderbeut, nëntori Ismail Qemalit dhe nëntori Adem Jasharit. Dhe Isa dhe tëtë me flamurin. Atë është në këtë kongë, në refrenin e kësaj kongë. Dhe është mirë pritë shumë, shumë kjo kongë. Por kemi edhe këngë tjera duete edhe me Ilirin, edhe me Violetën, Ganimetën, e këtar tjerë që jemi. Atërë masi që jemi, veç se jemi të kënga, sepse si cilin këngëtarë prezentar me mirë zëri vetë dhe këngat të cilën e këndon. Unë kërkoj nga regjia që të ndëgjojmë një këngë të Skënderit dhe më pas dhe të kthehemi prap në bashkë bisedim në studio. Atëherë u rikthyem bashkë në bisedim me të ftuarin në studio, pasi që dëgjuam edhe këngën dhe një këngë aq të bukur epike folklorike të zotrit Skënder Hasi. Zotri Skënder, po flasim pak për mbiemrin Hasi prej Drenice. A ka të tillë edhe të tjerë, apo jeni ju pak më... Ne, dhe të unë jam i lindë të tash në Drenas, ku i gjithë fshati që ka jemë Venali, po. Partë ato, jemi me në nënfis Helshan. Helshan, por kjo Hasi, kër i kam do atje, Heta, Qorri, Beraktari, Helshoni, Hasi, se që është në kam betë, disa thënë që i kemë prejarën për Jelshanit të Hasit, por do të thëtë me qindra vjetë na jemi këtu ku jemi, dhe me koha jemi diku 100 familje tash Has në Drenas, dhe asë një për neve do të thëtë nuk e ka kultivu këtë profesionin që janë shti njoftur Hasi, bukpjekës që do të kanë dhënë buk jo vetëm gjithë Kosovës, në për të gjitha qytetet e Kosovës, por edhe në Evropë, se do të i ki njoftur me këtë profesion, kurse na kemë këtë profesion, nuk e kemi asë jo. Nga 100 familje. Bë gjitha të vetëm në ndarje. Hasi, do të e kemë mësim bjamën, edhe mirë po, Drenica mbetet vendi po, do thot, i lindjes dhe i gjithë krimtarisë. Ashtë. Zotri Skënder, të flasim pak për tekstet dhe për dedikimet e këngëve që ju keni kushtuar dëshmorëve luftës, sa keni bashkëpunuar me familjarët të tyre, sa kanë qenë kërkues të kënaqur. Çdo herë do thot kur e kam pas ose një kërkesë për me bëni këngë për një dëshmorë ose vet e kam iniciuar të për me bo një kongë epike kushtuar një dëshmori, gjithmonë do të të kam ato që si bazë të takoj mas pari familjartë, por të takoj edhe shambull për herojt e luftës fundit, të takoj edhe bashkë luftarët. Kështu që në shumicën e kongëve që kam epike, dikun 80% jam edhe kanta autori, teksti dhe muzikës. Kështu që mundohem që ta marrë herojt t'ja përshkruj sa do këdo me mundësit e mija, sepse vështira heroizmin na ta përshkrujmë edhe me këngën, edhe me penën e një shkrimtari, poeti, por mundohem që t'jem t'ja dhon hakun ati dëshmori, heroi, asaj ngjarje historike, më ndohem sa më shumë. Mirë po kam edhe kongë që kam bashkëpunu, do të thëtë, me kompozitorë si që po të nësova, kam diku 4-5 kongë të realizume nga kompozitori i mirë njohur, do të thëtë, Naim Gjoshi. Kam edhe
këngë do thot pe Gjevdet Gashit, ai sidomos orkestrime kompoz shumë të Gjevdet Gashit dhe kryesisht të Borim Krasniqi dhe Gjavit Hajdari, kurse këtë këngë në fundit autokton jemi ne, do thot që është teksti dhe muzika që i kam bërë vet, e kam realizuar në studion e Fatës Calollit. Dhe më të vërtet ka dalë një këngë shumë e mirë. Mirë pritur. Dhe e mirë pritur. Mm. Dhe kudo që ju më paraqit me këtë këngë, kam pasë shumë komplimente. Sa po rikthehet dhe sa po mbahet gjallë fryma e folklorit në trevat shqiptare? A më dhënë që ka ndo një pauz dhe është tash në rikthehet me si për njëjtë si në kohërat e më pashme? Apo është në rënë një është interesant tash, sepse rinia do të ecë me kohën. Me kohën, po. Dhe në kuptohet çfarë muzike sa dëgjohet në për diskoteka, në për, edhe në për koncertet të mua që mbahen, do të thëtë, kemi përveç që dëgjohet muzikë tash e trendit sad, ndëgjohen edhe muzikë të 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 huaj. Si e vlerëson, zotëri Hasi, ti një situatë të tillë ku nga një zhandër tjetër dhe për të në një zhandër popullor vetëm për aspektin që të këndoj në dasma? Une nuk e pëlqej atë, sepse une i dalaj, dhe të atë janë disa këngëtorë dhe zëra të lidur për dasëm dhe për ahengje. Por ka dhe këngëtorë dhe të tunë për veti, jom këngëtorë ma shumë i marsit dhe prillit, ku kemi do të të popen e jashara. I kemi shumë përvjetore të dëshmurve në muajin mars, prill. Jam këngëtar i qershorit, ku në të gjitha komunat do të organizohet që dha qytetet e Kosovës dita e qlirimit. Dhe kam do të ftesa nga shumë qytete, dhe me vjen keq që disa herë nuk mundem të shkoj në të gjithë, se për afert i kanë 2-3 qytete njëjtën ditë, ditën e qlirimit. Po. Kështu që dikun nuk mundem të marrë pjesë. Marr pjesë. Po. Kurse para 2 vite më duket aso, kam qenë edhe, kam marrë pjesë edhe në ditën e qlirimit të burimit i Stogut. Këtu dhe jëmë prezentu se kemë qenë së bashku me Kosovarën, vajzën, dhe kemi marrë pjesë dhe thëtë në atë koncert madhështor që ishte organizuar këtu në qytetin tuaj. Dhe kam marrë pjesë edhe në shumë qytetet dhe të tjera, por sidomos të Drenosi dhe Skëndera që i kam afër, ju mundua që mos të mungoj. Mos të mungosh pasi që edhe jenë në 70 pjesë. Kërëm ka dalë, do të të bënë jarë që mu ka lidhë ose termini, kam shku edhe në qytetet. Kënë dështë ta ke edhe një aspekt moral obligativ. Tuptohet, për të qenë atë. Do të të ku kanë qenë mundësit, do të të ju këmë përgjegjë gjdo ftese. Gjdo ftese. Dhe dhe, do të të ku e thash jam edhe këngëtor i nëntorit të lavdishëm të Shqiptarisë, ku edhe ato do të të në shumë organizimet e ndryshme që mbohen, edhe këtu edhe jashtë vendit, dhe të kam tesa dhe me knasi marë pjesë, kam kënduar edhe në përdas, ma si do më sa ka qenë Kosovari, kam kënduar për, kam kënduar ma herët edhe me kolege tjera, që e bëha për ditën, kam kënduar me Lindita Selimin, edhe shumë këngëtarë tjerë, dhe të edhe sa... një lirin kemi qenë shumë dashtë, ma dhe këtu edhe në Maqedoni, edhe, por tash do të jam ma shumë i fokusum në këto datat e përjetuar historike. Data historike. Që, pasi që ndoshta ndjenë edhe obligim moral që t'ju qëndrosh gjithmonë besnik këtyre datave. Në shumë, ndosë ma edhe kur marë pjesë, ndosë ma edhe me kolege tjera, kolegë, do të të mundohem, do të ta kultivoj edhe ndosëm të amanat këngën e Mirëfill Shqipe, e cila pa morë parasysh, që disa thonë, jo së në bënë, do të të një atmosferë, po bënë shumë atmosferë shumë e mirë edhe me këngën Shqipe, kemi këngë ritmike, kemi shumë të bukurë, por është interesant,
kjo talavahja që po i thoi. Po. Ata që po e knojnë kjo talavahja, zdi, dysi e ndez. E ndez, po e pasi që e ndashta dhe kërkusit. E po. E ndjajshëm. Nuk janë fajtor, këta që e këndojnë, po. Do të ata që e kërkojnë, edhe adhurojnë. Mirë, për nuk do t'i përzim, a janë është një gëzim, le të festojnë ashtu që shi duket aty në mas mirë. Po, ma dhe dhishme. Cila është formula e jetë gjatësis në skenë gjenerata se juj? Të fillu nga ti, a përdit dhe gjithë këngëtarët e asaj për ju dhe? Së pari dhe të ta është entuziozmi, angazhimi, dashuria për këngën. Në aspektin tënd po them që është dashuria për atë dhëun. Për atë dhëun dhe dashuria për këngën. Po. Unë ndash kur jam vetur, ndash kur jam në një vogël, ndash në familje, unë rri më shumë tek nuk. Këndon. Flan ajo, thotë sigurisht pe feminine e kam në zemër këngën, por faleminderit edhe shëndeti. Tash sepse do kurvon do viti nëse nuk punon zonit të sonoralizon këngë. Jo, absolut. Dhe fal Zotit do të më shëndet. Jemi mirë dhe po punoj çdo herë do të munduam të krijoj diçka që është e ka vlera, jo vetëm të bëni diçka, por gjithmonë të mbetet arkiv, e historisë. Tash do të thotë si thash kam kong që i kushtohet antorit, kam kong që i kushtohet të Marsit, do të të Popeja Shtar, kam kong të dëshpore, tash konga fundit autokton jemi, ne ashtë e kombon me qëllim që sët në Evropë, por edhe nga dishull të unë Balkanik, që ashtë gjithmonë ka qenë me i rrezikum pej armiqve dhe ne, të thëtë ashtë një luftë për Troje, dhe këngën autokton jemi ne, edhe pse kemi edhe në historinë, e kom përshkru do të që na jemi në Troje tona, ne jemi shqiptarët, jemi një, si në Kosovë, si në Shqipëri, dhe Kosovë në ne marë do të të jo vetëm në këtë teritor ku jemi, po Kosovë kur ka qenë me kryqitetin Shkupin, ku ka qenë do të tash e kemi, Tiranën anë, Shkup, Tiranë, Prishtinë, ku teritorin e Prishtinë tash i përfshijmë edhe do të thotë edhe Luginën e Preshevës, edhe Knej Malsinë, edhe do të thotë me tregu që na jemi këtu, den babadem, si thuhet në shumë këngë. Dhe kjo këngë me të vërtetë është mirëprit, dhe tash kam edhe një ftesë ku mbahet një tubim i madh në Ana Morov, që organizohen gazeta Alpe dhe kam ftesë të marrë pjesë në këtë event. Gjithë shqiptarë ku do t'jenë dhe të të ftyra eminente, të si të kulturë, si të shumë lamive tjera, dhe të të nga mbarë bota, dhe të të që vinë, që janë të ftumë në këtë event. Këngët e dëshmorëve, pasi që i ke kënduar shumë dëshmorëve dhe veteranëve të shta gjyftetarëve të Kosovës, ka andë të tjilë të cilët kërkojnë që t'ju këndash? Po, po kam në tash shumë kërkesa kam, por pasi që në munges do të të njerë ju në shumë e kam pritaj mi thonë që i orientov të një dikush tjetër. Tek shkru, sa diqka, anej, ndoshta e vënoj këngën, por kam dëshirë të bëj vetë, se e bëj me një kost të zero. E bëj dhe thëtë si tekstin, si muziken, shpesh dhe të gjoj mirë kuptim edhe me studiot, që i falenderoj që, kur i tregoj që i vëne, pe bëj këtë këngë për dëshmorë, pe tekstin ku marrit vetë, muzikën e kam bon vetë, e këndoj vetë, nuk ka kur farë qmimi kosta për këto që ai kam bon, dhe shumë do të studio gjenë në mirë kuptim dhe ato e bojnë do të gratis edhe kongën. Por ka disa, së po mojnë me full me amën, që e kanë do të si me thonë, profesion me, që e mbojnë familjen me studio anej, dhe po, kërkojnë, për gjithë mund do të
me një qëmim më të përballueshëm se me kongë që bëhen për qefi. Do të të kur vjet te konga dëshmuar, të gjithë do të kanë një konsiderat. Kanë konsiderat të ndryshe. Po, dhe kjo është shumë mirë. Është tek tekstet, pasi që jemi tek tekstet, sa të përputhen tekstet që merë ndoshta të ofrohen, me i këndu prej dikujt, për, sa gjen vetën brenda tyre dhe atë ka ndodhë që të refuzosh diçka pasi që s'ka qenë ndoshta... Ka mujtë do të që kom do, ka ndodhë që të refuzoj, por edhe ka ndodhë që kom kërku nga i tekst shkruz, po. Që të me lejej të bëjt diso ndërhyrje, që ta man të më përgjigjet dhe të të si nga aspekti rime, si nga aspekti ndoshta një kuptimi më të mirë për atë tem që ka qenë, shtu që kemi pos dhe të të bashkëpunim. Mirë po ti... A kryesisht dhe të të i bëjnë vetë. I shkruan vetë. I shkruaj vetë, merë pak kohë ma shumë. Merë kohë. Por thash, kontaktoj familjarët, kontaktoj bashkëluftorët, dhe nxjerri taman figurën heroike të ati dëshmori. Dëshmori. Sa është të vështirë që të bësh tekstin, muziken? Kur peko njëri për kushtimin dhe për jebë dhe tyrë veti, po të flasë që para këngës autokton një mjene, kom bon këngën për heroin Imera Lëshoni. Po. Dhe Imera Lëshoni do të të ka qenë një, me një trup taman malësori, edhe e kanë qujtë voglushi. Mirë po në tash i kom pytë bashkëftarët e ti, edhe për menzirë tamanat figurën, figurën e këmë thamë. A është e vërtet që Imera Lëshonit ju i kini thonë Loani i Grykës, la pushtiku, bashkëftarët e ti. Dhe ata janë përgjegjë, po, për së gjallë. A është e vërtet që Imera Lëshoni ka thonë që për së gjallë tim nuk do të kalojnë dhe të forcat armikut këtu. Po, ajo, edhe une e bona kongën. Këtu eshin dhe të atë të pijat dhe të taman një tekst i ka dalë meritor, ashtu si e meritan, dhe të si një heroj i si i Imera Lëshoni, por edhe si heren. Sa ke përjetuar atë kohën e vështirë të muzikës, kohët luftës? Në kohët luftës dhe të të është gjatë luftës në kombo, në pas dhe të betejes luftës e prekozit, e kombo kongën dhe të kushtuar Ademi Ashorit, me trima tjerë që kanë qenë ato, por realizimin e soj kom pasu në vështërsi, pasi isha unë në Drenas, atër blogos, u ka qenë vështirë me shku në Prishtinë me realizu të studio. Por në kohën e armëpushimit, kur ishte dikun mas ofensives shtatorit, kom shku në Prishtinë, e kom realizu në studio në Gjevdet Gashi, dhe e kemi bo një spot, atëherë nuk kemi posë mundësi të bëjmë në natyra se dikun, për ke morë sekvenca nga pamjet e luftës, që kanë qenë, luftës, dhe e kemi bëjmë në një dhomë, si studio improvizume të nëmërmoni më njohur, Sahet Kokuli, dhe e kemi realizuat këmë. Por tash kënga edhe me mbet, ku me emitu këngën, dhe kështu tash unë kisha problem, më dufke, atëherë tash filloj qarkullimi i autobuzëve. Edhe për Shqipëri dhe dojsha me gjithë dikon të dërgoj, pasi bisedu me Silvana Braqe atëherë, e u dhe që ke një emision kushtuar enkas këngëve epike, kushtuar luftës së Kosovës. Dhe që thëmë drejten, të shumë njerës shkuam dhe hezitanin të amërën atë material, sepse ishte friga. Po, edhe shkoj edhe dikur shkoj të një agjë mdu këti futbolistit, më një urë, gëvene Gjokës, të Mali Gjokja. Gjallë është Maliqja dhe i shkoj unë ati, a i shkoj kemë autobus për Tiranë. Tha Maliqë kështu, por unë po të regoj që
konga është i kushtuat Hatem Jashari, ku për të zot edhe Hamza, Baca Shaban, edhe Dhe Osman, ose do kur titullin e ka pas kënga, dhe më liqi përgjigjet të Skender, unë e marë kongën, nëse jam gjallë, kam e dërgu atje. Nëse ju, s'kam për, do të të meni guzim, s'kam falenderoj, gjdo herë, gjdo kun, do të të Mali Gjakja e dërgoj në radio-televizionin shqiptar, dhe tani është emitu disa herë në emisionin e Silvana Braqes, do të të në radio-televizion e Tiranës. Shtu që ka qenë shumë fështirë. Edhe pas zvështirësive, ju keni qenë një vullnetshëm, që të punani të këndani. Po, tani fillum edhe me dalë vitet 90-a, fillum me tinsa, me dalë edhe si dhe mas i liri, kër ka bërë dhe këngën në ullët e mija, edhe jam Evropë. Unë kam qenë, më ta kem pashku, unë kisha në i gëvë dësh, shku me i lirën, por ka u këthym tani, për ma që dëri, kër erdhëm këtu, në i paten morë pasaportat. E se e këshin pa vullin, edhe në i mërën pasaportat, tani kem bet pa pasaportat me i lirën, dhe është interesant, tash naftu një turnej me ansamblin e shtetit Shqipëris në Amerikë, pa. Me disa koncerte. Tash në s'ki shumë pasaporta. Edhe në thëtë kë organizatori, thëtë hajde ju të dhe në Tiranë disi. Edhe shkum në ashtë të qësh. Shkum. Në mundësit pështira. Edhe kur shkum atje, në i bënën pasaportat neve, të slash po flasëm leshëm, ju pasaport, ta falso, po pasaporta nga institucioni, me fotografi tona, me emra të personav që ishëm parafersisht me moshën tonë. Dhe do thëtë kërë mi shku në New York, Detroit, Chicago, Brands dhe gjithë kak me i lirë dhe me ansamblin e shtetit, kemi që fash koncerte dhe i harritëm dhe su më vërsh. Vetëm që të përfaqësoni, të këndoni dhe të dërgoni kaman mesajin për atë përkuhën. E liris edhe dëshmorve anën kanë votës. Lëbit ku ka shqiptarë. Jo, petë, e vërtet, është përgëzim, e të vërtet. Edhe pëse sakrificë e jeshtë zakonshme, është e vullnetshme. Interesant, Zare, nuk e di, sigurisht edhe Zotin në ndihmajke, se kemi pasë, sidomas me lirin, natër ka kemi utua në e disar, kasetet timet parë, kërë bënëm një grëshdhej në mbajt i gjallë, dhe në Sarajev dhe tëtë u bëjke incizimi i ati materiali, shumë zimi, dhe në pretë shumë dikun vishin autobusën 3-4 më gjesit. Dhe ma shumë këntë gjithë, thash edhe të dërgujmë në për këtu agencionet që mërëshën dhe tëtë produksione muzikore. Dhe ishë një rast plët kërë në këshëm me i lirin, edhe kur vim në Soharek me aqë heret, ishë dalë një autoblinë dhe nalë. Për fat është një kombi para neve, edhe si të gërësht kombi ju ka duka të një që kombi dhe që ka, edhe në lunë kombi në kalunë të thashë. Êshtë në fati në këtë jetë është... Fati është në vitë gjitha. Në vitë gjitha. Por edhe ndoshta shpërblehet se cili që kontribon për vendin. Edhe pa, sigurisht, për dashurin në për atë dhejën kër e ke. Do të të në ka dimun zotit të gjithë dhe njëve. E, në do t'jemi falenderu spari të gjithë atyne që kanë sakrifiku me jetë, do të të me gjaku në tyre, dhe sëtë ne egzojmë të mirë po dhe... Tëri, por i frimzimi të ashtu nësë, pa dhe thëmë për i këngëve, dhe thëtë unë shaf, sidomas, jo që e kamë në mikë dhe shak i lirin, por sidomas i lirin me ato këngë të veta, që kanë qenë, i kanë vonë Jehonë gjithë kënë të Shqiptaria, kanë qenë një frimzim shumë, shumë i madhë, dhe shpesh kur takuhëm,
ata më shtin edhe mund rreth. Ja, më, ju na keni, jena kon se ma mirë të nejt, me shuk, me kon këtju, va jena njës për lufta. Për lufta. Por, do të thëtë, në gjitha aspekt populli, gjithë kush në ato mundësit e veta dhe në sferën që ka pas të veprimtaris vetë, ka ndihmu. Mm-hmm. Dhe të të luftën dhe jemi këtu ku jemi. Sigurisht që mos kem qenë na unik të gjithë, dhe të të me ndihmu luftën. Kanë mojt dikush bashkëluftar, kanë mojt plagosën, dhe të të i kanë ndihmu luftën. Mm-hmm. Edhe jemi ku jemi. Sigur dikush të kishë mahu, atëherë në nuk dhe të kishëm arrit këtu ku është, por do thëtë, unë gjithmonë e potencaj që për me orë dhere të kjo liri, është një sakrific brez pas brezi. Brez pas brezi. Dhe së fundi, do thëtë, Zoti në qaj një, do thëtë, në dërgoj neve një kryetrim, si Adem Jashari me gjithë familjën e vetë, pej fëmijë dhe të tjetë kanë qenë, kam gullur që të qëndrojnë e vatrën e tyre. Mm-hmm. Edhe, do të thëtë, falë ti, do të thëtë edhe familjës ti, u bënë këtë një sakrificë e papamën në botë, dhe u bënë një mobilizim i papamën në historinë tonë të gjithë shqiptarëve, dhe arreten edhe nga jashtë mërgjimtarë tonë, edhe erdhen si luftar, edhe ndimun materialisht, edhe ne të gjithë këtu kush ka qenë dhe të ndimun, edhe arretem sa ku jemi. Mirë, gjithmonë duke qenë falenderues edhe ju që ju kushtani këngë, nuk e harrani asnjëherë sakrificën e tyre, gjakun e tyre, ku në bazë cilit ne gëzojmë liri. Është obligimi juni i këngëtarve, është i poetëve, është do të tëtë, i të gjithëve, është që ata t'i përjetësojmë, t'i përkujtojmë dhe të përulemi përjetësisht për veprat e tyre. Dhe përjetësisht do t'jemi mirë njës. Dhe të gjithë dëshmorëve, të gjithë martirëve që kanë rarë për lirinë e Kosovës dhe pavarësinë, sa që e gëzojmë. Gjithmonë. Që ishte ndër brezave. Gjithmonë. E gjithmonë me synimin që ashtu si kjo ka qenë gati dikur e pamundshme pavarësia, do të vjenë gradualisht me kohën edhe bashkimi jonë kombëtar i gjitha trojeve. Kuptohet gjithmonë me kohën, duke u pjekur kushtet. Edhe duke qenë të bashkuar. Si ndot, edhe duke qenë, sidomos bashkimi jonë, të bashkuar, bashkëpunimi jonë. E vërtet. Jo, do të thotë ndohemi në... Jo, jo, nuk na duhet në vendorje të... Çështje politike, në shumë qka, mi po gjithmonë të jemi bashkë. Vetë mund duken si... Nuk duhet në ndohë. Unë e pa potencaj, për shambë, edhe ato fillimet e para, mm-hmm. Nikolnik Prelej, kolegu ynë, miku ynë, këngëtari i mirë njohur, i ka pas në ansamblin të në Shota Galica. Dhe bash në Prishtinë ishëm një najme te, dhe to së këndë, që kanë fillu këto, jo feja, jo katolike, jo muslimani, jo kjo anej, po në komorë të ju, ka qenë në shpinë të në kafjetë. Mm. Po. Ato ka najtë, këna ushtru bashk, këna këndu bashk, të ne, kur nuk shqyqu Nikola si një tjetër fejë. Ta shumë, kjo më që ditë. Dhe kjo, kur të këtësumë këni trajtu për një shka, kjo që njëjtë. Jo, edhe njëjtë duhet jemi. Njëjtë të gjithë. Njëjtë duhet jemi. Ndaj që i kemë kanë bo vetë. Ato, dhe të të për fokusuan në disa ekstremet e tila, ato në sjelin vetëm dëme, në sjelin përqarjen në popullin tonë, të cilat nuk në avynë mas pakun këtë situatë, ko bota është duke vluar nga shumë rëziqe të mëndshme, shtu që neve na duhet jemi si kamp unik dhe të rukëtojmë së bashku
në aspiratat tona që i kemi amanet i shumë brezave që kanë ra për liri dhe pavarësi. E vërtet, une pas që kemi arritur dhe kejt në fund të intervistës, kisha dashur që të pyes si jemi këndimin live, sepse gjithmonë kam dëshirë që sidomos mësafirët ose këngëtarët të cilët janë i përkasin zhandrit të muzikës epike, folklorike, kam dëshirë që ata të dhajnë një sekuencë shkurtër ndoshta. Që kur djeli rëzoj mbi këtë dhe, autokton këtu jemi ne, Prishtin, Shkup dhe Tiran, vendi Shqipër trojet parve tan. Faleminderit. Atëherë, zotëri Hase, unë të përshëndes shumë për kohën tuaj që keni gjetur nga Drenica që të udhëtoni drejt i stogut, për që të na ndëruar në studion tonë. Unë e krejt për fond dëshiroj një mesazh për të gjithë shikuesit dhe ndëgjuesit të Radio Televizionit të Fontanës nga ona juaj. Unë edhe njerë ju falenderoj për ftesën, ishte kënaqësi që të jem, do të thotë, mysafir i Radio Televizionit Fontana, që me të vërtetë edhe këtu, kur erdha e poshtë, edhe me organizatorin dhe njeriu që ka kontribu, pasë nëzeq, do të thotë që është duke bërë një punë shumë të mirë, duke kultivu, do të thotë, edhe marrë në emisione vlera të mirë filta, dhe une ju dëshiroj do të punë të mbarë e shumë suksese dhe në çdo kohë jam do të i gatshëm të vinë emisionet tuaja që do të ja vlen që ne të paraqitemi në këtë televizion dhe që është do të i mirë pritur nga të gjithë qytetarët e rrethinën e Stogut edhe me gjerë. Pa dëshem, ne pak punë, por kulmi, çdo suksesi dhe çdo pune, gjithmonë jeni ju. Mësafirët, të cilët vini dhe ju dhuroni vlera, ju na mbështesni dhe ju na mbani gjatë në skenë, por edhe në emisionet të ndryshme, pasi që pa ju, ne nuk mund realizojmë emisione. Ne jemi në disponim të uaj, kur ju jeni aq profesional, do thotë, aq të një televizion do thotë që merret me vlerat e mirëfillta dhe në këto raste do thotë unë nuk mungoj. Faleminderit juve. Faleminderit juve. Edhe njëherë juve faleminderit për ftesën. Ju dëshiroj shumë e shumë suksese edhe në jetën private, por do thotë edhe si televizion që do thotë kultivon vlerat e mirëfillta. Atëherë, zotëri Skënder, unë të falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për gjitha mesazhet e bukura dhe atë muzikën e mirë fillt që sjell. Kënaqësi e imja. Faleminderit shumë. Të dashur shikues, kaq për këtë emision të sonte. Unë ju falenderoj për vëmendje. Kur djeli rëzoj mbi këtë dhe, autokton këtu jemi ne. Prishtin, Shkup dhe Tiran, vendi Shqipen trojet parve tan. Trima legjendar nga ty prehë, me më dhe u flarti kanë gritemë. Bota njetrimin e Shqiptari, Skënderbeu me adhe mja shani. Kosovë, Shqipëri, jemi të zër, jemi një. Grurin kala e preka zdu, ku që zi dhe shqiptja mu. Kosovë, Shqipëri, jemi të zër, jemi një. Grurin kala e preka zdu, ku që zi dhe shqiptja mu.
dalja, vullën shqiptik zdo bure ka, ush jam syë ne qendela, si që gjetën krajli e sufda. 7 milion Balkan jemi, atë nëm shqiptare e kemi, troje tona nuk durojnë u fi, etnik jemi një shqiptari. Kuqezi dhe shpifte amu Kosovë, Shqipëri, jemi dëzër, jemi një Grujnë kala e pekas mu Kuqezi, kuqezi dhe shpifte amu Ku që zi veç një fel